makineri fitore që është e pafyeshme. Partia Socialiste është e pafyeshme, nuk është e pamundur ta thyej, sepse ne punojmë për ditë. Është një makinë që punon për ditë. Pra, nuk flas për qeverinë, flas për partinë socialiste. Ju i keni parë, kush i ka parë, kush ka pasur më ndjekin, ne mbas zgjedhjeve fillojmë një herë punën për zgjedhjet e tjera. Makineria jonë është una gioiosa macchina da guerra, thonë italianët. Kështu që nuk ka nga këto. Ti do votosh aty ku do dëshirosh të votosh, nëse je jashtë shtetit, nga jashtë, me post, nëse je brenda këtu, dhe do votosh për këto. Por unë di të them një gjë ama. Për herë të parë, qysh se ne kemi hyrë në procesin e materializimit të asaj ëndrës madhe që u shpreh me atë thirrjen e duam Shqipërinë si gjithë Europa, për herë të parë, na ndodh që të kemi një përkufill të të dyjave, të rrethanave tona të brendshme dhe të kësaj ëndre me rrethanat e brendshme të Europës dhe me vullnetin e tyre për të na marrë brenda. Pra, kur Europa ishte më e hapur ndaj zgjerimit, ne ishim kërkund. Kur ne filluam të bëhemi më të pranueshëm, ata humbën dëshirën për zgjerimin. Dhe në këtë moment janë përputhur gjërat. Dhe si janë përputhur? Janë përputhur, po t'jap një shembull shumë të thjeshtë.